Prandaj, edhe kur negocimi I këtij kapitulli do të bëhet I ndërsurur me kreun e tregut të punës dhe jo më kot. Tani, qëndojmë këtu. Okay. Atëherë, në duhet një ligj krejt tjetër. Dhe në duhet një ligj si që kanë të gjitha vëndet, demokratike, po them, sepse, për pos këti parimit themelor, të liris kërkimit, parimit tjetër të autonomis, dhe liris akademike të institucioneve që kryen, vjen aspekti vendimtar, kush e financon kërkimin shkencor. Po. Dhe në qofë se nisemi që këtu nga vin parat, nga vin vinë fondet për kërkimin shkencor, ato vinë nga buxheti shtetit, ato vinë nga fondet e bashkimit evropian, ato vinë nga donatorët nga sektori privat. Në mënyrë që ti të kesh një institucion I cili është I legjitimuar juridikisht, pra institucionalisht, të thyllë të gjithë të fonde dhe përmes këtyre fondeve të mbështes dhe përmbajtje e kërkimit shkencor, ti do të kesh një institucion I cili është I barazlarguar nga palët financuese dhe mishëron deri në detaje. Po. Parimin e lirisë kërkimit dhe shumë shumë e thjesht liria e kërkimit do të thotë çdo kërkues shkencor. Në shumë vende thuhet çdo I ri ose e re I doktoruar të ketë të drejtë që një projekt ide krijuese të kërkimit ta të kërkoj që ta mbështes me financa, me fonde nga fondet e vendit të ti ose fondet tjera. Dhe që ti të kesh një institucion që çdo njeri që e ka këtë ide të paraqes një projekt, do të jesh një institucion në të kuptimin e vërtet të fjalës I pavarur, publik, I distancuar, I barazlarguar nga palët, dhe deri në fund transparent, dhe për këtë institucion nuk gjithë përfarë. Por, si pas këti projekt ligji, pra, ndërsa veprimtaria shkencore për institucionet e arsimit të lartë, krye nga vetë këto institucione, tashmë, me miratimin e ligjit të ri, fusha dhe synimi kërkimit shkencor do të orientohet nga Ministria dhe Këshilli Kombëtar për Shkencën. Po, tani, dhe si pas në një të dhjetë... Këshilli ka këto përbëri. Këshilli Kombëtar, se këtu do të ndalemi pa... Këshilli diskutimi mas. Po, pra ndaj do të ndalemi. Këtu drejtohet nga kryeministrë dhe përbëhet nga 19 antarë që janë disa ministra. Ka pasur modelet të tjilë në të shkuar. Tani, qëfar do të thotë që tjetë në përbërje të këti këshilli kryeministri dhe ministra? Kabineti qeveritar. Pra, ju e sa po e thatë shumë bukur, e sqaruat shumë mirë që duhet jetë i pavarur, duhet jetë autonom, duhet jetë I barazlarguar. Sepse në këtë përbërje këtu, po. Keni një ka ndonjë përbërje se vjen nga bota e biznesit? Nuk e di. Pra, në qofë se ti bën një ngre një fond dhe investon X para po. Nga buxheti dhe nga burimet e tjera, dhe me këto do mbështesësh veprimtarinë e kërkimit, atëherë edhe ky këshill duhet të jetë I tillë. Pra këshilli çfarë është në fund fundit? Ky ka statusin këshillimor. Po. Dhe si një këto quhen organet e ndërmjeme në politikat e arsimit lartë të kërkimit shkencës, edhe kërkimit shkencor. Kështu quhen. Pra gremjet e ndërmjeme, këto japin rekomandime. Por këto këshilla ka një status shumë të lartë publik. Dhe që të kenë një status të tillë shumë të lartë publik, duhet të kenë kokat më të zgjuara të vendit, më të ditura. Në mënyrë që kur ata mblidhen dhe thonë, ky vend ka nevojë për kërkim shkencor me këto drejtime kryesore, fjala e tyre nuk duhet bërë dysh. Po. Dhe qeveria thjesht e merë këtë rekomandim të këtë këshill, të këti këshillit të të urtëve të shkencës, dhe përpiqet ta implementoj, me njerë nuk implementojnë, gradualisht, dhe e vënë jetë. Po. Tani,
ka modele që brenda këtyre këshillave është një grup që vjen nga ekzekutivi. Grupi që vjen nga ekzekutivi është ose në minorancë të plot, ose nuk është fare në vendimarrje, nuk ka as të drejtë të zgjidhet dikush prej tyre për ta kryesuar, por mund të përbëj bërthamën ekzekutive të këtij këshilli, pra në një farë mënyrë ato sekretarinë teknike që përgatit materialet për këtë këshill dhe ndjek zbatimin e vendimeve. Kështu që kë mua më shqetëson shumë pak.